Gruaja e agresorit Apostol Costa, e cili qëlloj për vdekje çiftin Aleko dhe Afërtita Costa, ka folur për herë të parë për ngjarjen e ndodhur dhe rrethanat që e sollën atë. Në një prononcim ekskluziv për Report TV, 69-vjeçaria Foteni Costa rrëfen momentet e vrasjes dhe ngjarjen pas saj. Ndërkaq ka apeluar tek organet shtetërore që të zbardhen shkaqet dhe arsyet që sollën deri në ekzekutimin e çiftit Costa. Foteni Costa shprehet se sebepi konflikteve kanë qenë dy objekte: muri që ndan pronësinë territoriale mes dy banesave, si dhe një objekt përdhesi ndërtuar pa leje nga Aleko Costa. Ngjarja ndodhi kështu. Atë mëngjes ne kishim radhën e qumshit. Dhe ki më solli qumshin mua brenda këtë avia për të zier, më solli dhe një atë bidone me ujë milatin banak dhe më doli jashtë. Unë kujtova se kjo në obor. Kur unë isha tek soba që zija qumshin, dëgjova krisma. Që bën kështu, dola unë, kështu portën time hapur. Qështë kështu kur dalë jashtë? Apostoli finte me armë. Unë ja krica ulurimës, doli nga shpje tyre me armë në dorë. Që bëre more, i thash unë, që bëre kështu, a i më pa ka kjegër mua, si së më qëlloj dhe mua, që i shëndruar nga fityra. Edhe dhe juan fëmija ulurim në time, se flinin fëmija që më njës, një të ngritur fëmija u tronditën, ki një të artë bëri mu në oborë gëtu, bam, bam, pjerë, ramë në shesh, edhe kishte qëllim që ta shkrenë dhe të tërë atë, nuk proftasin se u ju hodhë gjalli dhe goditi armën me këmbë, jashti u tutje. Këto ankthe ishin fill pas vendimeve gjyqësore në favor të tyre. Foteni Costa disponon edhe një deklaratë notariale të nënshkruar nga vëllai Aleko Costës, ku pranohet se ëma e tij dhe rrëdhimisht, edhe viktimës Sofia, e kishte lënë amanet që muri ndarës të lihej apostolit që të krijonte mundësinë e ndërtimit të shkallës për në katin e dytë. Marrëdhëniet me atë familje i kemi patur të shkëlqyera, un kam 50 vjet në këtë familje që kam ardhur, i kam shërbyer prekve në mënyrë të përkryer para se të vdiste nëna. Pohoj me gojnë e saja, që te për e kënaqur në shërbimet që i bënim ne dhe që kish një kënaqësi të papar, dhe i thot Lekos, të keqja nëna, jepi murin colit, dhe a i këtë veprim e bëri pas vdekjes të nënës, me ndërgjegje të pastër, me dëshirën e ti, na i dha murin që spostuam një qikë që doli shkallëja e hirjes të djali tim, me gjitha të na i dha vetë. Pas 3 vjetëve që u bu me familje tjetër, nuk e di se si hipi kjo marëri, sa arritë në këtë pikë. Si pas dëshmisë gruas autorit, kur Aleko Costa u martua me nusën e re, a i ndryshoj të rësish qëndrim duke armisuar raportet mes dy familjeve. Zonja Costa dënon aktin e të shoqit të vetë dhe e ka kërkuar dënim maksimal për vrasjen e kryer nga a i, por njëkohësisht e ka vlerësuar si një njeri që nuk i binte askujt në qafë, ndonë se e provokohi vazhdimisht nga viktimat. Buritim ka bërë një veprim që të dënohet për atë që bëri, por kërkoj në shteti të gjej arsye pse arriti puna këtu. Dhe të më mbeten fëmijët e mi me një njollë në gjakun edhe në fisin e babait të tyre